16 për para prokuroris do të ketë një, le themi, një grumbullim njerëzish për të kërkuar drejtësi për Joyn, vajzën nga Kenya e cila u dhunua dhe u vra barbarisht dhe humbi jetën në vendin e saj. Është ndarë nga jeta në moshë 21 vjeçare dhe do të kemi në këto momente një lidhje me gazetaren ton Ortensa Budla, pasi si kusht e thash do të ketë një manifestim ndaj vrasjes së Joy Ajokës. Ortensa, të përshëndes. Përshëndetje Bruna. Atëre, ashtu siç dhe ti e the, në orën 17 është planifikuar që të nisë protesta për vajzën kenjane 22 vjeçare Joy Ajoku, e cila punonte në Shqipëri në një kazino, por në muaj ngusht është rrahur dhe është gjendur në gjendje të rëndë shëndetësore poshtë apartamentit ku ajo banonte, ka qëndruar për një kohë të gjatë në koma, duke mos pasur mundësi të reagoj apo të tregoj mbi vetë historikun e gjithë ngjarjes, ende është e paqartë çfarë ka ndodhur në të vërtetë me Joyn. Në fakt nëna e saj dhe në televizionin tonë Euronews Albania ka bërë shpesh thirrje që prokuroria e Tiranës të nisë hetimet për rastin e vajzës së saj, madje ka bërë dhe thirrje për ndihmë, pasi në Shqipëri nuk gjendeshin pajisje të duhura për të pasur në monitorim vajzën e saj. Thoja që nga momenti në moment do të nisë protesta. Në fakt, para disa javësh është bërë mundur transferimi i saj për në vendin e saj të lindjes, Kenjan, por para disa ditësh është lëmëruar dhe vdekja e 23 vjeçare, e cila duhet të thënë që qëndroi në koma për më shumë se 6 muaj. Ka qenë një shoqe e saj e cila para disa ditësh gjithashtu ka bërë një thirrje në rrjetet sociale ku të vihet drejtësi për miken e saj dhe se në Shqipëri Joy është ndjerë e kërcënuar. Duhet të përmendim faktin që shpeshherë nëna e saj akuzonte një shofer në të cilin punonte në kazinon së bashku me vajzën e saj, për të cilin ajo ka thënë se e përndishte të bijën dhe se shpeshherë dhe bija i ka treguar se ndihet e kërcënuar prej tij. Ky është dhe sipas nënës Ruth është i dyshuar i vetëm mbi ngjarjen e vajzës së saj, por bëhet fjalë edhe për një mikesh të saj të cilën ajo ka ndarë apartamentin në Euronews Albania. Ajo ka treguar, nëna e Joy, zonja Ruth ka treguar dhe një video ku vajza e saj ka realizuar teksa konfliktoi me shoqen e dhomës. Në këtë moment po bëhen gati kush organizohet Ortensa, shoqëria civile dhe konkretisht çfarë kërkojnë, çfarë shkruhet në pankartë? Është shoqëria civile aktivist. Është shoqëria civile aktivistë të cilët organizojnë protestën. Duhet thënë që kjo është protesta e dytë për Joyn, pasi në muajin nëntor, pasi u bë publik dhe rasti, është u mbajtë një protestë tjetër përpara drejtorisë së Tiranës, por një në numër të pak të protestueshve. Atëherë, në pankarta thuhet vritet faj, jo njeriu, ndërsa pankarta tjetër thot prania e viktimës në proces kufizon korrupsionin. Këto janë dy pankartat, janë pjesarë të shoqërisë civile dhe aktivistë të cilët janë mbledhur për të marrë pjesë në protestë. Do të jenë në këtë moment të ndiqim protestën sepse duket se po fillon. Siç e thash, kjo është protesta e dytë e zhvilluar për Joyn. Dakor, e dëgjojmë për disa. Pas 6 muajsh në gjendje kome dhe në luftë me jetën, Joy Ajoku u nda nga jeta më 13 shkurt. Joy, një grua e re, 22 vjeçare, u largua nga Kenya për një realitet tjetër, për një pagë më dinjitoze dhe një perspektivë të re. Për fat të keq, në Shqipëri e priti një fund tragjik. Më 13 gusht të vitit 2022, Joy është dhunuar dhe hedhur nga kati i dytë i banesës ku jetonte me qira në rrugën Pandeli Evangjeli. Njoftimi i parë nga policia e Tiranës u bë vetëm pas 3 muajsh më datë 9 nëntor. Kan kaluar disa muaj nga kjo ngjarje e rëndë, por prokuroria ende nuk ka marrë asnjë veprim dhe nuk ka asnjë pistë hetimi apo emra konkret të dyshuarish. Rutha Bongo, nëna e Joy të ndjerë, ka deklaruar se do të kërkoj drejtësi deri në momentin e fundit për vajzën e saj. Ne jemi sot këtu për t'ju bashkuar thirrjes së saj për drejtësi, për të kërkuar hetim të drejtë dhe transparent dhe dërgimin përpara drejtësisë të fajtorëve të kësaj vrasjeje të shumëfishtë.
E vrar nga policia që nuk e raportoi në kohë krimin, e vrar nga indiferenca mediatike, e vrar nga mungesa e solidaritetit për të mbledhur në kohë më shumë para në GoFund pasi shteti nuk u shqetësua për ta dërguar për kurim jashtë shtetit Join. E vrar nga indiferenca e organeve të hetimit. Gratë imigrante me ngjyrë nuk mund të trajtohen si numra që zbëjnë asnjë diferencë në agendën e politikës dhe drejtësisë shqiptare. Kërkojmë me njëherë reagim, transparencë dhe drejtësi nga prokuria e rrethit gjyqësor në Tiranë. Ne jemi këtu për të deklaruar se nuk harrojmë dhe as nuk falim asnjë tjetër jetë gruaje, qoftë me ngjyrë e huaj apo shqiptare, e siguruar apo e pasiguruar, e re apo në mosh. Nëse ky rast nuk trajtohet me rëndësinë dhe peshën që i takon, asnjë grua, asnjë punëtore, asnjë imigrante nuk do të ndihet e sigurt për këtë vend që aspiron të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Nuk mund të bëjmë kompromis për të fituar të drejtën e jetës në vitin 2023. Patriarkati i vret gratë dhe shteti është bërë palë. Sot protestojmë për Join dhe të gjitha jetët e humbura të grave prej femicidit. Ne nuk duam të jetojmë në një shoqëri që normalizon vrasjen e grave, ne duam drejtësi, mbrojtje dhe jetë të dinjitetshme për të gjitha gratë. Drejtësi për Join! Drejtësi për Join! Drejtësi për Join! E kemi ndjekur këto pamje nga prokuroria, ku njësër aktivistesh nga shoqëria civile po zhvillojnë këtë protest për duke kërkuar drejtësi për Joja Jokon. Është 21 vjeçaria nga Kenya, e cila u dhunua dhe u vra barbarisht dhe disa muaj më pas një qëndrimi të gjatë në koma, humbi dhe jetën. Në fakt, trupi i saj është transferuar para disa kohësh në Kenya, ku dhe ati e unda dhe nga jeta, një njoftim që ka bërë pak të ditur, le temi disa ditë më parë, vetë familia e saj. Por, shoqëria civile në Shqipëri kërkon në drejtësi për Joja Jokon, 21 vjeçaren, e dhunuar në mënyrë barbare, e cila për muaj të tërë që ndroi në koma dhe më pas gjeti vdekjen.